Pika kalimit kufitar të Morinit nuk ngelet thjesht në një fluks sezonal pasi është shtrirë në të gjithë periudhën e vitit, veçanërisht pas fillimit të procesit të skanimit në këtë pikë kufitare. Procesi i skanimit në doganën e Morinit po bëhet një shqetësim i madh për drejtuesit e mjeteve që transportojnë mallëra në të dy anët e kufirit. Radhët e gjata i gjenë në çdo orë të ditës. Në pritje të procesit të duhet të qëndrojnë minimalisht 3 orë, aq kohë sa u duhet për të përshkruar rrugën nga pika e furnizimit nga Fushkruja deri në Kosovë. Kjo bëhet pothuajse për çdo ditë. Ik dita. Kam qenë edhe përpara në përkufina gjithandaj, e shtin atë që dyshon. Ajo është çdo maun skanim. Skanimit i nështrojnë të gjitha automjetet e transportit të mallrave, duke krijuar radhë kilometrike. Drejtuesit e mjeteve kërkojnë përjashtim nga ky proces veçanërisht për mallrat e dukshme si çimento apo ekur, por kërkesat e tyre nuk u morën parasysh. Skaneri u vendos në fillim të muajit shkurt të këtij viti në të cilin skanohen të gjitha automjetet e transportit të mallrave që hyn dhe dalin nga Shqipëria.